Gjatë mbledhjes së bordit drejtues të komunës së Gjilanit me drejtorët e drejtorive të komunës për të shfaqur punën e 3 mujorit të parë, drejtori i drejtorisë së shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, Selami Gjimaili, ka treguar për punët dhe prioritetet e këtij dikasteri, duke thënë se të gjitha zyret, si ajo e shëndetit publik e mirëqenies sociale, janë duke punuar për një mirëqenie sa më të mirë të qytetarëve gjilanas. Sa i përket zyrës së mirëqenies sociale, atë kemi prioritetet që llogariten apo punën e vazhdimsi, monitorimi i ndërtimit të ndërtesës së re të QKMF-s, pastaj monitorimi i ndërtimit të shtëpive për rastet sociale nga donatorët, kemi përgatitja e dokumentacionit për sot fshatin, domthonë ajo që kanë varet si pjesë e punës së drejtorisë rreth procedura caktimit të antarëve të komisionit nga ana e drejtorisë. Këto janë pika shkurta prioritetet e drejtorisë dhe punët cilat do të përcillen vazhdimisht. Po ashtu, Gjemaili ka thënë se kanë obligim ligjor që të monitorohen edhe të kenë takime me partnerët e kësaj drejtorie si me qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Unë duhet të takohem me partnerët me cilët kemi obligim ligjor bazë të vendimit administrativ të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Statutit të Komunës me qendrën për punë sociale, menaxherin e saj, me qendrën kryesore të mjekësisë familjare, me menaxherët dhe natyrisht që të koordinojmë punët privatisht, jonë afru për bashkëpunim, që është edhe obligim ligjor, mirë po do të intensifikojmë aktivitetet në mënyrë që të punojmë me përgjegjësi, ndershmëri dhe besim. Gjithashtu, kjo drejtori ka bërë edhe dezinfektimin, dezinsektimin dhe deratizimin gjatë muajve qershor, korrik dhe gusht.